Aktgjykimi kushtetues i bazuar në drejtësi apo rasti veçantë ishte temë debati të organizuar sot në komunën e Deçanit lidhur me vendimin e gjykatës kushtetuese për bartjen në pronësisë së 24 hektarëve pronë të dy ndërmarrjeve shoqërore Apiko dhe Iliria mbi manastirin e Deçanit, i cili legjitimon vendimin e qeverisë së Serbisë të vitit 1997. Të pranishëm në këtë takim ishte i pari komunës Rasim Selmanaj, profesor Hakif Bajrami, profesor Mazlum Baraliu, klubi debatit në Deçan, Lidhja Historian Vali Hadri Dega në Deçan, përfaqësues të ndërmarrjeve Apiko dhe Iliria, ish kryetar të komunës së Deçanit dhe zyrtar të tjerë. Është nxjerr ligji mbi Agjencinë Kosovare të Privatizimit, ndërsa është nxjerr ligji mbi dhomën e veçantë të Gjykatës Supreme për çështje që lidhen me Agjencinë Kosovare të Privatizimit. Në procedurë, praktikisht, në seancat e para, ka qenë kontestu se a është paraqit përfaqësuesi zyrtari i zyrës ligjore të Unmikut, duke pretenduar se ai është me autorizim përfaqësues special në Kosovë, me pretendim se ai ka të drejtë që të përfaqësoj ndërmarrjet publike. Ne, si avokat, si mas ti nuk kemi të drejt që ta përvasojmë, me qenë se ata kanë drejtin ekskluzivitetit përvasimit, duke unisur nga pozicioni se Unmiku ka themelu Agjencinë Kosovare të Mirëbesimit, edhe vetëm Unmiku mund të revokoj themelimin Agjencisë Kosovare të Mirëbesimit, ndërsa fakti se me ligjin mbi themelimin Agjencisë Kosovare të Privatizimit në dispozita kalimtare parashive se Agjencia Kosovare e Mirëbesimit shuhet dhe se Agjencia Kosovare e Privatizimit ekskluzivisht i merë gjitha drejtat e detyrimet në suksesor universalit, gjitha drejtave e detyrimeve të Agjencisë Kosovare të Mirëbesimit. Mirë po këtë fakt, gjykata ka injoru. Edhe praktikisht, ne kemi kontestu edhe prezencën e ti gjithësisht përfaqësimin e Ernest Qopkes, me qenëse si mas dispozitave të ligjit mbi formim për Agjencinë Kosovare të Privatizimit edhe me shtojcën e ligjit mbi themelimin e dhomës veçantë Gjykatës Supreme të Kosovës për çështjet që lidhen me Agjencinë Kosovare të Privatizimit, në procedurë gjyqësore ndërmarrje publike shoqërore kanë drejt mbi 10 persona fizik që i përfaqësojnë ekskluzivisht avokat që të janë të regjistruar në regjistrin e lodhës avokatëve të Kosovës. E filluar keq, padrejtësisht, me tendencë dhe përfunduar mënyrë të papresedant edhe në aspektin kushtetues dhe juridik, madje edhe mënyrë kontradiktore si aktgjykim i gjykatës kushtetuese, pa hyrë në ato sepse kolegu shumë bukur e shpjegoi ecurinë kronologjike të çështjes, thjesht në rastet të tjera të ngjashme me këtë, po kjo gjykatë si edhe herat tjera fatkeqësisht që në ka zhgënyur me verdiktet e saja, ka vendosur mënyrë çfarë dash vendos edhe për këtë rast. Pra, për mirën e paditësve të këtyre dy ndërmarrjeve dhe të qytetarëve, të cilët unë i pash në për letra i kam analizuar me shumë kujdes në gjitha ato letra që kisha në dispozicion, në 10 faqe, por nuk ka ndodhur. Shkurtimisht, pra në qofse më lejoni, një sfond të parashtroj mënyrë që të gjithë ne të rikujtojmë, jo që nuk i dim gjëra, të gjithë i dini, por të rikujtojmë për të pasur energji më shumë që të kundërshtohet ky akt. Dhe që në fakt është i pa ekzekutueshëm vendimi, pavarësisht të çka mendojnë njerëzit në regjim, po edhe në gjykatën kushtetuese dhe në institucione tjera. Se aq është ngërthyer e komplikuar rasti që, po them edhe një herë, juridikisht është më vërtet i pa precedent dhe themi turpshëm, po edhe logikisht dhe njerëzisht, si që tha te kju, është me vërtet po ashtu i pa shembull. Nuk ka mundësi që në ato korelacione, ashtu si janë bë, ato dhe nuk kam lezuar përsi me shumë interesim dhe detale, janë absolutisht rrëfime megalomane dhe shoveniste të dikuj që do në të falë tokën e dikuj tjetër dhe nuk kanë pra asë bazë ligjore dhe asë vlerë. AKM-ja është dashur dhe ka pasur për detyrë, si që thash edhe më parë, mbrojtjen e ndërmarrjes dhe e kundërta që të lë frontin ta kry, që është dashur ta kryjë detyrën primare të saj dhe të tërhiqet duke lejuar që pikrisht një substancë, një palë që për mua
nuk ka dhe legitimitetin e duhur, dhe nuk ka legitimitetin juridik, se legitimitetin moral, jo se jo. Problemi me kishën e Deçanit, është shumë i thellë, jo që përdojmë në diçka, lidhet me konkordatin mali i zi Vatikan 1864, pranishëm të ndëruar. Unë këtu gati 80% s'po i njo, po flasë lirisht. Edhe njëherë po e thomë, konkordati Malazezo, Vatikan, është endën fuqi, 1864, ku kishës këtu i jepet pasuri, Vatikani në rëmëmen manipulon me prunat tona, i jep kishës, pra arsysë se kjo kishë është ndërtuar në stilin latin. 1924-ën janë bo argërmimet arkeologjike, prap unë duhet me prova si avokati, kjo këtu, John Bizaku, Stephen Kurti, Luis Gashi, kanë dërguë prej memorje në shoqatën e këmbëve në Zhenevë, 1930-ën, ku thuhet tekstualisht, se sa pruna ja kanë morë së cilit fshat Deçanit, edhe të Gjakovës, edhe të Pejës. Tu është përparësia ime, tu është mësë friga ime, se unë flasë me fakte, me argumente, me dokumente të shkruara. Dhe më afër, 1914, kisha ortodokse sërbe dhe Vatikani bojnë konkordat të ri, dhe ai konkordat është endën fuqi. Unë këtu para jush e kom një hartë, apo të quajmë një skicë e punuar nga ekspert rus në vitin 1912, në të cilën hartë, në të cilën skicë janë 32 emra, 32 pronar të gjithë janë shqiptarë, dhe qka është me rëndësi shumë të madhe, që nga kjo që ekzistojmë tu, i kam edhe historiatin e shumë prej parcelave të tyne, të cilat janë të përcjellura, prej viteve në vite deri me ditën e sodit. Në 2013, të më qenë me kryetorin bashkë, ne u ka thonë detë se dhe vërse, edhe gjykata kushtetuese do ta njeh vendimin e dhomës posaçme. Dy javë para se më morë vendimi i datës 26, jem njeftuese, gjykata kushtetuese është ka mërë vendim me avon pronat monasije. E ku njeftu kryetorin, e ku munës me njëherë. Jem munduën e përmes deputetve, do thonë dy javë për para vesë kanë qenë njeftu për shkat të presionit ndërkombëtare. Kjo do thotë është presionit ndërkombëtare. Tu është ka luat di politikë, falenshpreje në fjallërë, e flist, e institucioneve vendore dhe institucioneve ndërkombëtare. A të gjitha institucionet relevante të Republikës Kosovës, për këtë që është e prej ditë sëpar, deri në ditën e fundit në janë ti njoftu. Këtu keni qindra dokumenta që janë drejtue kryetarit Kosovës, kryeministrit, kryetarit parlamentit, ambasadorve, përfaqësuesit special, AKMS, institucioneve tjera ndërkombëtare relevante që janë për çështjet e tilla. Gjithë diplomacisë botërore, të gjithë ambasadorët e vendeve të ndryshme kanë qenë në vizitë jo njëherë, madje edhe ai rus. Komuna e Deçanit u ka atakuar prej kapacitetit të madhore zhvillimore. Si arkitekt më lejoni më thonë si të paku pa, edhe në televizionet, kemi të bëjmë me dy ndërmove që të prodhimi respektivisht akomodimi turistik që u bë prej tyne i ka të i kaluar nështë marën të abilet një shkrajin në të kohë. Kemi të bajnë për kapacitetet, është një hotel, kush nuk ka qenë, nuk ka qenë pja tregoj shkurt, është një hotel, si konstruksion, i cili së di ka vjerë 3 milion euro. Dhe gjithë punëtor të APIKOS, në qeverinë e përkoshëm, kryjë me prefektin Ibrahim Selmonaj, për çdo ditë na kemi qenë para APIKOS, edhe kemi nënshkru në list, të e marë këtu vullën edhe plus të këfori, për me hi në APIKO dhe nuk në u kale juve. Na kemi arrit në atë kohë, dhe komandanti këforit për me rëthua pikon, për me smenau vjell, si o vjell të ashtit, edhe o shkatru, kemi arrit një vit me rujt atë bazë dhe atë bazament.
Na kemi bu ato pa mundshëm qa kemi mujt me bu, në periulla caktum më të kohës që 17 vite. Ty e ngrit pa din. Unë miki atëherë nga ka thonë, nuk kini nevoj me hi, po prit një gjëkatat se thërmelonë dhe jënë thërmelu gjëkatat. Indjeri e sa më shkole bashkë me mu, kemi kreju pa din, ku jemi arë sot deri të kjo pa din. Duhet nga kjo takim, mendoj që duhet dalim me një konkluzion. Që Deçani nuk e përkra këto, se Deçani kur nuk duhet a implementar këtë vendim, pa mbërësisht ashtë një gjëkatës, kushtetu se një gjukatë shumë kredibile në mëna shtetit, por për ne është e papranueshme. Jemi pjesë e gjitha zhvillimeve që kanë ndodhur me angazhimet politike, po tash jemi në situatën se si t'i dalim me formën e reagimit e angazhimit, ku jemi bashkë të gjitha subjektet politike nga seanca e fundit me dyrë të mbyllur në kuvend. Kemi majtë x seancat jashtëzakonshme në të gjitha legislaturat, kemi majtë seancat veçanta me përfaqësu special në të kaluamen, jo në pjesët të gjitha legislaturat dhe i ditë gjitha zhvillimet, mirë po kemi marrë këtë pikë ku duhet me gjithë rrugë të mundësitë se si me vepru të ashtutje. Po në këtë rast, jemi parë një situatë kur ne duhet me posë zgjidhje, dhe cila është zgjidhja që duhet me posë. Na duhet me posë dokument për krejtë këto që avanë, edhe aspektin politikë, edhe aspektin zhvillimor, edhe turistik, edhe aspektin historik, edhe aspektin juridik, edhe aspektin e zgjidhjeve inxhinierik ose ka aspekti arkitek, dhe unë po besoj se duhet më marrë iniciativa që kjo si pjesë e kundërshtimit, na kemi një komision, profesor Akefi, i cili është të marrë në kundërshtimin i prim nga kryetari i komunës Rasim Selmanaj, dhe po ashtu nga përfaqësues të subjektit politike, e që na kemi një mandat caktum, deri dikon, po që jemi pjesë e vazhdueshme e kundërshtimit. Ky vendim mbetet i papranueshëm për komunën e Deçanit dhe qytetarët e Deçanit dhe ai do të kundërshtohet vazhdimisht në formë legjitime. Hapi më tutjeshëm është protesta gjithë popullore e cila do të mbahet nesër në orën 12 në sheshin Mendortolaj në Deçan.